Emina Cun mulaj 7 zan, ja detaj që i vuri të gjithë në dyshim. Nuk duhen shumë fjalë për të përshkruar modelen shqiptare Emina Cun mulaj, pasi ajo me anë të rrjeteve sociale është bërë tashmë thuajse pjesë e familjeve tona. Duke qenë se poston shpesh dhe lidhur me çdo gjë, më tepër se modele, ajo është një blogere shumë e zonja dhe për këtë flasin edhe ndjekësit e saj të shumtë. Në një video rutin që ajo ka publikuar në Instagram vetëm pak kohë më parë, Emina tregon një hapësirë të madhe në dhomën e voglushes së saj, Ela Faria, që është zënë nga rrobat të paketuara. I shikoni këto këtu? Këto janë rrobat e Elas që nuk i bëjnë më. Nuk kemi ndërmend t'i hedhim sepse do t'ja kalojmë kur të vijë në familje një tjetër vajzë. Thotë Emina shumë e lumtur duke i dhënë të gjithëve një mesazh, që ajo e ka të trashëguar nga familja e saj në Shqipëri. Rrobat kalohen nga motra tek motra dhe kjo është diçka që të lidh shpirtërisht.